Startupet e teknologjisë po punojnë për të ndryshuar mënyrën se si rafinohen mineralet e ralla, element thelbësor për miliarda pajisje elektronike. Standardi ekzistues i njohur si minerat e tretësve është një proces i shtrenjtë dhe ndodhës në të cilin Kina ka investuar shumë në zotrimin e saj gjatë 30 viteve të fundit. Mineralet e ralla janë një grup për 17 metalesh që përdoren për prodhimin e magneteve, të cilët konvertojnë energji në lëvizje për automjetet elektrike, telefonat celular dhe pajisjet e tjera elektronike. Edhe pse shkencëtarët amerikanë ndihmuan në zhvillimin e mineraleve të tretësve për tokat e ralla në vitet 50, mbetjet radioaktive nga ky proces gradualisht e bën atë jo të popularizuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kina megjithatë filloi të zgjerojë me shpejtësi në industri duke filluar nga vitet 80 dhe tani kontrollon 87% të kapacitetit të rafinimit të mineraleve të ralla në botë, sipas Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë, dhe kjo kontribuoi në shfaqjen e saj si ekonomia e dytë më e madhe në botë. Alternativa ndaj vendeve konkurruese perëndimore është perspektiva një procesi më të shpejtë, më të pastër dhe më të lirë, i cili nëse mund të zhvillohet komercialisht do të jetë i suksesshëm. Intervistat me konsulent, akademik dhe drejtues të industrisë tregojnë se nëse një ose më shumë nga këto teknologji të reja të përpunimit kanë sukses, siç shpresohet, deri në vitin 2025, ato do të reduktojnë varësi nga teknologjia kineze e mineraleve të ralla dhe nën produktet e saj toksike. Në të njëjtën kohë, ato do të forconin planet e kompanive perëndimore për të ndryshuar çmimet e këtyre mineraleve strategjike, megjithëse asnjëra prej teknologjive nuk është komercializuar ende. Dhe disa konsulentë dhe analistë pyesin nëse kjo do të ndodhë së shpejti, një grup kompanish po avancojnë plane agresive zhvillimi. Në një zhbas të forcave aerore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Louisiana, UCOR Rare Metals do të jetë në gjendje të përpunojë minerale të ralla nga mesi vitit 2025 duke përdorur teknologjinë RapidSeX. Kjo premton 3 herë shpejtësinë e nxjerrjes së trecit, nuk prodhon mbetje kimike të rrezikshme dhe kërkon vetëm 1/3 e hapësirës fizike. UCOR, e cila po teston me financimin e Pentagonit, është në bisedime me 17 kompani minerale për të blerë furnizime të përpunuara lehtë të tokave të ralla, të njohura si koncentrat dhe për t'i zhvendosur ato në një magazin 80.800 metra katror, e cila do të pajiset me teknologjinë RapidSeX, duke filluar nga janari.